është bërë jo vetëm virale, por edhe epike, një thënie e ministrit të Brendshëm Sander Leshaj, sapo mori detyrën, kur me kuraj ose pararsi i tij, shpalli se kur shit një policë të padenjë, ai do t'i emunë. Prej asaj dite janë parë jo pak policë të padenjë, dhe mendja gjithnjë të shkonte deklarata e ministrit. Por çfarë kemi dëshmuar dje pranë liçenit të Tiranës ku një grup policësh rreth dhe shoqëron brutalisht një 15 vjeçar që po lëvizte me biçikletë, është me të vërtetë tronditëse. Pamjet e shtrirjes së tij për dhe goditjes dhe marrjes varr të lën pa frym. Ç'mund të ketë bërë vallë një 15 vjeçar nga ata që kanë pasion sportin dhe natyrën për ta merituar atë shpërthim primitiv dhune të një grupi burrash me uniformë që përfaqësojnë shtetin? Ai do i emun, ka qenë një metaforë goditur e Sander Leshit. Por në këtë rast gjithkush sheh nga ai pasti akti, sepse ka të bëjë me tensionin, nervozizmin dhe agresivitetin e trupës që drejton. Ne shohim Sander Leshin pas atyre policëve edhe për një fakt tjetër të thjeshtë, po bën 24 orë nga ngjarja dhe ende nuk ka një reagim nga policia. Apo hetohet incidenti, apo verifikohet çfarë ka ndodhur, apo mban njëri i përgjegjësi për atë dhunë shtazarake, barbare dhe tërësisht të pajustifikuar e të panevojshme? Asnjë komunikim deri tani nga policia, as nga Ministria e Brendshme. Edhe me rënd bëhet kjo, kur shihen fotot e 15 vjeçarit në fytyrën dhe trupin e të cilit dallohen shenjat e rrajes nga ajo band policore. Sander Leshaj është në provë në këtë rast. A qëndron ai deklaratës së parë pasi u bë ministër apo jo?